Qendrat shëndetësore luajnë një rol të rëndësishëm në sezonin e verës për fluksin e vizitave, si shkak i virozave të ndryshme, kryesisht në vizitat për fëmijë. Shefja pediatrisë pranë Spitalit të Shkodrës, Greta Naraçi, flet për bashkëpunimin me qendrat shëndetësore, teksa thotë se janë në gatishmëri. Ndërkohë ajo ka dhënë një mesazh për prindërit që të tregojnë kujdes ndaj fëmijëve të tyre në këto temperatura të larta. Sepse edhe vetë si shifet situata, shifet një gjë e tillë që në oraret paraqiten në spital janë dhe në oraret më tepër kur ambulancat e lagjeve nuk janë. Dhe kjo është ajo që kryesore. Nërsa momente tjera mani, këto kanë qenë edhe në për plazhe, janë nga dishmëri dhe kanë qenë në fakt që japin ndihmën e parë. Por gjithmonë mani janë fëmijë kontingent që vinë edhe në spital, edhe për konfirmim edhe për siguri si mas prendëve dhe dëshirave të tyre. Për të mbrojtur fëmijët, këshillat janë ato që mbeten gjithmonë, ato që kujdes me temperaturat e nxehta, kujdes me oraret e daljes fëmijëve nëpër plazhe, gjithmonë pajisur me kapele, gjithmonë pajisur me lëngje që të pinë me shumicë në orët e drekës kur temperatura është më e madhe në asnjë mënyrë nuk duhet dalin diellë. Higjiena ushqyerjes, higjiena e veshjes është shumë e rëndësishme këtu dhe evitimi sa më shumë i kontakteve dhe ambienteve të mbyllura. Në ditët e fundit reparti pediatrisë është përballur me një fluks vizitash të fëmijëve.